pamjen veçantë nga ky balkon, me gjithë se mua më keni vënë me kurisë. Ishte vërtet e mirë se ardhur për mua mundësia për të folur me ju dhe përmirësysh me trupën e arsimtarve dhe të pedagogve, edhe pse kemi folur vimësisht, por në të moment besoj që është e rëndësishme të vijë theksi tek nevoja për të vazhduar përpara, tek nevoja për të mos u kthyer mbrapsht edhe për të mos rrezikuar gjërat që janë arritur. Ndërkohë që sigurisht gjërat që janë arritur nuk mjaftojnë për asgjë tjetër përveç se si një bazë mirë për të ngjitur më lart dhe si një garanci që ne e dim se jo vetëm ku duhem të ngjitemi, por dhe si mund të ngjitemi. Si mund të ngjitemi duke qenë të vetëdijshëm për bushllëqet që akoma duhen mbushur, duke qenë të vetëdijshëm për lartësitë që akoma duhen kapur dhe duke qenë të vetëdijshëm për vështirësitë që ka gjithë kjo. Megjithatë, unë besoj që sot ka shumë dëshmitarë, nuk është një reform kjo arsimit që thjesht mund të flitet dhe për cilën mund të diskutohet mi bazën e parimeve dhe mi bazën e arkitekturës parashikuar, por është një reform që ka shumë dëshmitar, ka mira e mira dëshmitar ndër mësuesit që sot janë mbi 11.000 që kanë përfituar nga mundësia e re që u zhdhën për të hyrë në sistem përmes meritës, falë portalit mësues për Shqipërinë dhe transparencës që garanton ky portal në një rrugë shumë konkurruese. Sigurisht ka plot dëshmitar edhe në arsimin e lartë, pavarësisht se jemi ende në një rrugë që vazhdon dhe reforma në arsimin e lartë është ende një e përpjet dhe pa tjetër që ka edhe shumë arsye për të besuar që rruga është e duhura, drejtimi është i duhuri dhe nuk na mbetet vetëm që të ecim në drejtimin e përcaktuar. Unë do doja të thosha që nëse do të bënim një krasim me arsimit para universitar dhe universitarit, në arsimin para universitar jemi më të avancuar në raport me objektivat edhe në raport edhe me jetësimin e planit të transformimit. Së tani kemi disa rritje shumë të prekshme dhe njëkohësisht kemi dhe të dhëna inkurajuese me të vërtet. Megjithse prapë se prapë, gjërat për të bërë nuk janë pak. Ndërkohë që në arsimin universitar kemi bërë një reformë shumë kurajoze, kemi zgjeruar shumë ndjeshëm autonominë e universitetit, kemi krijuar disa kushte të reja për studentët, kemi krijuar disa kushte të reja edhe për pedagogët, por jemi përpara një sfide shumë komplekse që duhet ta konsiderojmë si një detyrë gjithë bashku për ta përballur pa i bërbisht edhe pa i shtyrë në kohë përballjen, sepse çdo shtyrje në kohë që i bëm përballjes me këtë sfidë komplekse është kosto për të reja dhe të rinjtë që hynë në universitet dhe pastaj mbeten në periferi të tregut punës ose jashtë tregut punës.
dy gjëra do thosha unë pa u zgjatur, sepse ju jeni të familiarizuar me këtë temë. Para është që ne kemi nevojë që në arsimin parauniversitar të fuqizojmë shumë më tepër rolin dhe kompetencën, nivelin e kompetencës më saktë të drejtorëve të shkollave. Nëse mësuesit kemi avancuar ndjeshëm, me drejtorët e shkollave jemi ende në proces, pasi është e qartë që në figurën e drejtuesit të një shkolle duhet kërkojmë më shumë angazhim, dhe nëse angazhimi përgjithsisht nuk mungon, me thënë drejtën, duhet kërkojmë angazhim në sensin e rritjes kapacitetit menaxherial të një shkolle. Është një kohë shumë e re dhe me shumë sfida të reja për prindrit, për fëmijët vet, por që ata kanë nevojë të udhëhiqen në drejtimin e dur, dhe për mësuesit pa diskutim. Është një kohë shumë e re dhe e gatruar, pasi ka ndryshuar në mënyrë radikale në vitet e fundit ritmet e jetës edhe kanalet e informimit. Rrugët e ballafaqimit me realitetin, dhe mbi të gjitha është dyzuar në mënyrë shumë dramatike rruga e fëmijëve midis rrugës së realitetit dhe rrugës së virtualitetit, rrugës së kontakteve të drejtpërdrejta fizike me shqisat që shohin, që prekin, që ndjejnë, që përballen me realitetin fizik, ku natyrisht janë të lidhura bashkë tradita me komunikimin e të përditshmes, dhe rruga e realitetit virtual, që është i rrugë me miliarda të papritura dhe të panjohura përmes mjeteve të komunikimit virtual, që janë masivisht në duart e fëmijëve dhe që e bëjnë edukimin e tyre një sfidë shumë herë më të ngatruar se sa më parë. Këtu është fundamentale që ne të kuptojmë edhe të bëjmë çmos që të japim më shumë forcë komunitetit shkollës, të japim më shumë peshë jetës, cilësisë jetës në komunitetin e shkollës, dhe patjetër të synojmë që përmes vlerave të komunitetit dhe përmes lidhjeve të komunitetit të ekuilibrojmë sa më shumë të jetë mundur lidhjet që krijohen jashtë kontrollit ton, krijohen vetvetiu mes fëmijës edhe ekranit të iPhone-it ose të iPad-it ose të kompjuterit. Duam shumë që të japim jetë dy programeve të reja në sistemin tonë parauniversitar në radhë parë, një programi madh kombëtar për sportin edhe një programi tjetër madh kombëtar për artet dhe për zejet, në mënyrë që të krijojmë sa më shumë mundësi për fëmijët tanë që të kenë aktivitet fizik, por një aktivitet fizik më të harmonizuar me dëshirat e tyre se sa thjesht ato orët e edukimit fizik që ne i rikthyem shkollë, shumë mirë bëm që i rikthyem, por që sidoqoftë, themi të vërtetën, përtej faktit që nuk janë cilësore në një pjesë të tyre, janë edhe rutinë. Dhe pa tjetër një programi për artë dhe për zejet që duhet të mbush një kohë caktuar jashtë mësimit, ku faktikisht ne shohim gjithë dhe besoj që kushdo këtu që ka
ka një fëmijë të vogël e ka shumë qartë. Është një sfidë e jashtëzakonshme për si të ndërveproj me fëmijën dhe si ta mbaj fëmijën lidhur me realitetin, ndërkohë që fëmija është vazhdimisht në kërkim të arratisjes nga realiteti për të futur në brado labirintet e botës virtuale dhe për të jetuar aty me heronje, me personazhe që janë nga më të ndryshmit dhe që vinë drejt tij në mënyrën më të pa kontrolluar dhe më të pa sistemuar. Dhe sigurisht që këtu qoftë sporti, qoftë artet, qoftë zejet mund luajnë një rol të jashtëzakonshëm, por nga tjetër kërkojnë një vëmendje të veçantë, që të mos bëhen rutinë, që mos bëhen angari, që mos bëhen pacilësi. Për shembull, unë e kam diskutuar vimësisht dhe mendoj që është absolutisht e domosdoshme që sa për të sjellë një detaj, shkollat kudo ku është e mundur, kudo ku kanë hapësirë, dhe ka plot shkolla që kanë hapësirë, sidomos shkollat e reja që ne bëjmë, duhet të kenë atë hapësirën e tyre të tokës dhe të punës me tokën për t'ju dhënë mundësinë fëmijëve që të ndjekin proceset e natyrshme të kultivimit të tokës dhe për të parë se si zhvillohen, se si rriten, se si shërbehen dhe në fund pastaj se si arrin në pikën ku duhen mbledhur frutat, perimet. Bësh një aktivitet që ne po kemi qenë të vegjël e kemi bërë në mënyrë të fragmentuar dhe me eksperimente po themi elementare, që nga ato fasulet që rriteshin për ato jastëkët e pambukut, ndërkohë që sot duhet ta çojmë në nivel tjetër, ose kontakti i fëmijëve me natyrën, kontakti i fëmijëve me kafshët, dhe kështu me radhë, pastaj patjetër kontakti i fëmijëve me gjithë ato mundësira të kreativitetit që shkojnë nga artet tek zejet, dhe në të gjitha territoret tona ka pika me cilat shkolla duhet lidhet, dhe këtu duhet hymë ne si qeveri, si Ministri i Arsimit, si program mësimor, për ta bërë këtë sa më të lehtë dhe sa më tërheqëse dhe sa më interaktive. Dhe ku kam parasysh rrjetet e zejtarve që edhe ato duhen stimuluar për të formësuar dhe për të strukturuar më mirë të grave artizane, të grave që merren me produktet që pastaj tregtohen, edhe këtu Gjirokastër ka shumë bërë fantastik për këtë. Dhe po ashtu pastaj aktivitetet që janë qoftë gara sportive, qoftë festivale, qoftë ekspozita, qoftë në muzikë, qoftë në teatr e kështu me radhë. Besoj që për këtë, dhe kjo dhe këtu lidhet edhe ajo që thash, jo, na duhen drejtu shkollash që të shkojnë të hyjnë, si thosh, të futen në një fazë të re të kuptuarit të rolit tyre. Shkolla e drejtorëve është ngritur, po bën një punë të caktuar, por ne duhet jemi më aktiv në këtë, dhe prandaj në planin e veprimit që kemi për 2021-2025 i kemi dedikuar një vend veçantë këtij aspekti të shkollës. Në aspektin tjetër nuk diskutohet që ka problematika, po mendoj që janë shtruar shinat me tekstet shkollore. Mendoj që përtej paragjykimeve apo gjykimeve të sipërfaqshme ne kemi një trup mësimore që
prirë vërtetës në një mas jo të vogël është një trup mësimore e mirë përgatitur. Na duhet ta stimulojmë më shumë patjetër. Për këtë arsye do t'i rrisim pagat e mësuesve përsëri, do t'i rrisim 40%. Ashtu si kur do të rrisim 40% e pagat e bluzave të bardha përsëri në këtë mandat tretë ku po futem. Ndërkohë që tek universiteti na duhet një bashkëpunim shumë më i afërt për një qasje shumë strategjike, sepse kemi folur vazhdimisht për profilizime, kemi folur vazhdimisht për lidhjet me tregun e punës, kemi folur vazhdimisht për programet që duhet i përshtaten në nevojave të tregut, kemi folur vazhdimisht për domosdoshmërinë që të mos harrojmë ato pjesë të formimit që i duhen një kombi edhe i duhen një vendi dhe që nuk janë atraktive si lëndë për shkak se nuk sjellin një perspektivë fitimprurëse siç mund sjellin disa lëndë të tjera. Dhe mbi të gjitha mendoj që ne duhet të synojmë shumë fort që ta kthejmë nivelin e marrëdhënieve me universitetet e huaja në një tjetër histori. Sepse jemi në një nivel sipërfaqësor me shkëmbime, me programe, por që janë pa impakt real në thellësi, po themi. Dhe për këtë arsye ne do të vendosim një fond konsiderueshëm për të stimuluar universitetet, duke e vënë atë fond në dispozicion të gjithë atyre universiteteve që do të ecin më shpejt në këtë drejtim dhe që do të arrijnë të strukturojnë marrëveshje dhe marrëdhënie cilësore me universitetet tjera. Këtu Gjirokastër, për shembull, jemi para faktit që duhet me dorë mos të ndryshojmë qasjen, sepse vetvetiu gjërat kanë ardhur në një situatë ku ka hyrë, si thuash, edhe vetë universiteti në një lloj ankthi për të shtuar programe dhe për të krijuar mundësira që lidhen sigurisht me vetë financimin. Se kjo është pak po e sigurt që universitetet bazohen në një mas të konsiderueshme nga vetë financimi, por që nga ana tjetër, për shkak të vetë financimit, nuk mund të jenë pjesë e një inercie që në fund nuk prodhon cilësi dhe që sjell rënje pastaj të cilësisë studentëve, rënje të interesit pedagogëve. Dhe natyrisht këtu universiteti ka nevojë për mbështetje, nuk mund ta bëj këtë gjë vetë ose vetëm. Por ama universiteti duhet të bëhet në tërësi shumë më i vetëdijshëm, që autonomia është e përgjithësi. Autonomia nuk është vetëm bëj çat dua, dhe pastaj sa herë që kam nevojë për një frymarrje më shumë për të vrapuar, dorëzohem dhe kthehem nga shteti. Kjo s'mund të funksionojë dot kështu. Dhe këtu unë dua të sjell një shembull dhe mbylla. Nuk është shumë larg, është shumë afër Universiteti Janinës. Ju e dini shumë mirë se çka ka qenë Janina përpara dy dekadash, mos themi më shumë, dhe çfarë është sot. Dhe ju shikoni më shumë se dhe më nga afër se sa tjerë për shkak të distancës shumë të afërt, se çfarë transformimi i ka sjellë Universiteti Janinës vet, duke e kthyer në një qytet vibrant me një jetë, me një ekonomi, me një lëvizje që është vërtet mbreslënëse. Dhe e gjitha lidhet me universitetit. Dhe ma universitetit është, si thush, motori kryesor i ekonomisë së vogël, po themi, të Janinës. Me mira e mira student, me... dhe pse të ne të mos
mos kemi një lidhje më të afërt, një ndërveprim shumë më aktiv me universitet që është 5 hapa larg dhe një ndërveprim që të shkojë deri në një sinergji duke i dhënë mundësi studentëve shqiptar ose edhe të huaj që të kenë një destinacion gjirokastrën duke marrë si thuash programe dhe duke marrë mësim për të arritur në deri në një nivel diplome të certifikuar e të unifikuar që vlen po njësoj. Na duhet të jemi kreativ, na duhet të jemi këngulës dhe me të mbaruar këtë punë që kemi tani dhe këtë detyrim të madh që kemi për të shkuar deri në 25 prill për para popullit dhe pastaj për të marrë vesh se si do vendos populli. Ne do të ulemi dhe do të punojmë shumë fort në universitetet, drejt për drejt, pa dhe i diskutim interesant në Universitetet e Shkodrës dhe gjëja që është inkurajuese është që rektorët, dekanët, pedagogët kanë ide, kanë dëshirë, nuk janë në atë pozicionin po të flasësh individualisht, nuk janë njerëz që janë në pozicion që rrinë aty edhe nuk mendojnë, përkundrazi, por na duhet të organizohemi ndryshe dhe të organizohemi në mënyrë shumë interaktive dhe mos të dhe ta ngushtojmë dhe në pikë një ta shkrim fare distancën mes nesh, jo për të ndërhyrë tek njëri tjetri, flasë qeveria dhe universiteti, në respekt plot të detyrave të hapësirave të autonomisë së cilit, po për të pasur një strategji të qartë dhe për të kuptuar eksaktësisht ne se ku po shkon çdo universitet dhe çdo universitet për të pasur qartë se ku do shkoj. Duhet të ulemi dhe të ndërtojmë bashkarisht një mirë kuptim për planet strategjike. Kush është plani strategjik i Universitetit Gjirokastrës deri në 2030? Ku do të shkoj Universiteti Gjirokastrës? Dhe kjo është diçka që duhet të formësohet nga një debat i brendshëm midis atyre që janë zgjedhur për ta drejtuar dhe që kanë pas një platformë, kanë një pako idesh për cilat edhe janë mbështetur më shumë se sa kandidatët e tjerë, bashkë me pedagogët, edhe ne, dhe mos kemi asa të pjesën tjetër që e rëndon shpeshherë universitetin të burokracive dhe të zvaritjeve, jo aprovua programi, jo s'u aprovua programi, jo po presim kaq kohë, jo s'na erdhi përgjigja, po tjetë diçka shumë më e harmonizuar, në mënyrë që ta di Ministria e Arsimit që çfarë vjen, dhe ta di universiteti se çfarë çon dhe çfarë pret. Dhe gjëja të funksionojë me një ritëm tjetër komplet. Duke u përfshirë në një botë më të madhe dhe duke qenë njëkohësisht në kontroll të gjithë hapësirës autonomisë universitetit vet. Kjo është pak a shumë gjëja që unë dëshoj. Faleminderit zoti kryeministër. Është e vlerësueshme për ne që ju zhvilloni këtë bashkëbisedim me përfaqësues të arsimit para universitar dhe universitar si një nga fushat prioritare të zhvillimit të kombit tonë. Nuk e ke asnjë presje as analizat detajuar që ju bëhet për arsimin në Gjirokastër në përgjithësi, për universitetin në përgjithësi dhe për Gjirokastër në veçanti. Natyrisht universitetet edhe arsimin para universitar, po veçanërisht universitetet, si kundër ju e përmendët, kanë përballojnë me sfida të mëdha. Fal kjo reformës që po zhvillohet në arsimin e lartë. Edhe Universiteti Gjirokastrës është në këtë sfidë duke ecur përpara. Mendojmë se jemi në rrugën e duhur. Natyrisht jemi këtu ku jemi. Kemi shumë rrugë për të bërë. Por ne po mendojmë që përmes një strategjie, si kundër ju e thatë,
ta papunojmë atë në mënyrën më të mirë të mundshme dhe më afatgjat dhe të arrijmë atje ku duhet të arrijmë. Punojmë me kujdes për të realizuar ato që neve i kemi vetë na jep autonomia e ligjit të arsimit të lartë, që jep ligjit arsimit të lartë. Por edhe në bashkëpunim me organet vendore, sepse universiteti është një aset i qytetit dhe i rajonit jugor, dhe këtë universitetit e di shumë mirë, por në bashkëpunim edhe me Ministrinë e Arsimit, edhe me qeverinë. Ju jeni të shmitar që në rjedhën e kohës, të pak në këto 4-5 vitet e fundit, neve kemi realizuar ose kemi prur drejt Ministrisë së Arsimit mjaft projekte për të profilizuar programet e studimit ose për të hapur programet e studimi të orientuara drejt tregut të punës. Dhe dua të deklaroj këtu që këto programe studimi që janë parë të arsyeshme të miratohen nga Ministria e Arsimit janë programe të kërkuara aktualisht. Janë programe të kërkuara. Janë disa 10 programe të profilizuara e programe të reja. Janë në fushën e fakultetit ekonomik, në infermeri, në programet profesionale, që kemi 6 të tilla, të cilat janë të kërkuara. Por ende duhet të bëjmë në këtë drejtim. Gjithashtu ju, zoti kryeministri, jeni dëshmitar që keni hedhur fonde edhe për Universitetin e Gjirokastrës, fal fondeve tuaja është mundësuar një laborator shumë bashkëkohor në fushën e arkeologjisë, që jo vetëm një laborator që i shërben didaktikës për mësimdhënie, por edhe kërkimit. Mandje mandje ka studiues perëndimor nga Italia, nga Spanja, që vijnë gjatë verës për të realizuar studime e për të bërë restaurime, laboratore restaurimi i vetmi në vendin tonë, i cilësisë lartë, dhe kjo është falë fondit që ju nxorrët si qeveri. Gjithashtu një laborator tjetër, po me fondet e qeverisë në fushën e informatikës, bashkohor. Kështu që Universiteti Gjirokastrës në fushën e infrastrukturës aktualisht është një universitet më së i kompletuar. Natyrisht po punohet shumë. Me Ministrinë e Kulturës kemi nënshkruar dhe një marrëveshje dhe kemi realizuar një depozitimin e mbetjeve arkeologjike pranë ambienteve të universitetit. Mbetje që shërbejnë edhe si demonstrim për studentët e trashëgimisë kulturore, por edhe për të përdorur në laboratorin e restaurimit. Pra kemi një bashkëpunim midis qeverisë, ministrive të lartë, edhe organeve të vendore, bashki, qarke, prefekturë. Natyrisht, universiteti ka pikat forta e të tjera. Një nga pikat e forta është ndërkombëtarizimi. Aktualisht, ne kemi rreth 10 programe aktive, dhe projekte aktive në Erasmus+, IPA, Interreg, me të ndërkufitare, dhe sidomos programe mobiliteti me 13 universitete evropiane, gjë që u mundëson studentëve, pedagogëve edhe administratës të lëvizin, po pandemia bëni punën e saj, të lëvizin me shumicë në universitetet perëndimore dhe anasjelltas. Gjithsesi, këto janë arritje që nuk na kënaqin as pak. Ne duhet jemi atje ku ju e trajtuat shumë mirë problemin dhe ne do të luftojmë, po bashkërisht do të luftojmë që Universiteti Gjirokastrës të mbaj vendin që i takon në rajonin jugor si qendra më e rëndësishme dhe për zhvillimin e qëndrueshëm të rajonit jugor. Sot i kryeministër fal këtyre unë do të kërkoja edhe diçka që është kërkesa e profesoratit, është kërkesa e studentëve, është kërkesa e senatit akademik. E para lidhet me programet profesionale. Janë programet të kërkuara. Por studentët e këtyre programeve të shpeshherë insistojnë. A do të shkojmë neve të futemi në bachelor? Këtu ka një problem për mendimin e senatit akademik të Gjirokastrës. Ligji i arsimit të lartë shprehet se studenti i programit profesional mundi transferoj kreditet në programin bachelor. Ne mendojmë se mund të ketë hapësirë, sepse kjo është në interes të cilësisë. Studentët që vijnë me atë mesatare 6.5 në programe profesionale dhe që marrin një drejtim të caktuar dhe e din ku do të arrijnë, dhe ata që nxjerrin një mesatare shumë të mirë në programin në 2 vitet e programit profesional, le t'u jepet mundësia asaj atij kontingjenti studentësh të kalojnë dhe në programin bachelor, në drejtimin përkatës. Pa e cenuar cilësinë. Kështu do të thënë do të rritet masa e studentëve
për programet profesionale, por ata do të jenë në kërkim të cilësisë për të ngritur shkallët më teja. Kështu që i mbajmë studentët këtu në Universitetin e Gjirokastrës apo në universitetet shqiptare, mendimi i Universitetit Gjirokastrës. E dyta ka të bëjë me programet e mësuesisë. Natyrisht arsimi para universitar si për sa i përket numrit të nxënësve ka rënë edhe kjo tiet, sidomos në rajonin jugor. Nota mesatare nuk diskutohet që është shumë e rëndësishme, aq sa është, edhe të çohet më teja. Por ne mendojmë që nota mesatare të mos vendoset tek arsimi i mesëm, por te programi bachelor. Programi bachelor është një program i përgjithshëm, nuk është program mësuesie. Atëherë notat mesatare të transferohet te programi bachelor. Studentët që kanë mesatare 7.5 e lartë në programin bachelor, të shkojnë në programet të mësuesisë, të tjerët jo. Ky është një mendim i Senatit Akademik të Universitetit Gjirokastrës. Nuk cenohet cilësia, vetëm transferohet për mësuesin mesatarja tek programi bachelor. Sepse në qoftë se një student bachelor në gjuhën angleze është baron për anglisht, ai mund të vëjë për mësues, mund të vëjë për përkthyes, mund të vëjë për udhëtues turistik, mund të vëjë në një drejtim tjetër. Kështu që ai që do vëjë për mësuesi, të llogaritet të merret përpas mesatarja. Këto janë dy kërkesa, këto janë dy kërkesa që vijnë edhe nga Senati Akademik, po edhe kërkesa studentore. Megjithatë, këto janë kërkesat e Universitetit Gjirokastrës. Zoti kryeministër, ne u falenderojmë edhe një herë për analizën e thelluar që ju bët për arsimin parauniversitar dhe universitar. Faleminderit. Diçka që desha ta plotësoj me ju e prekët është pikërisht nevoja për ta strukturuar shumë më mirë atë fashën ndërmjetme midis arsimit të mesëm profesional dhe universitetit, me atë mundësinë për një arsim të thelluar profesional, duke krijuar dhe konsoliduar shtresën e kolegjeve profesionale në mënyrë që një pjesë të nxënësve të cilët duan, dëshirojnë dhe cilët janë ata që mund të kenë prirje më të arsyeshme drejt thellimit të njohurive personale, t'i jepet kjo mundësi. Dhe tjetra është që ne duhet të vendosim një ambicie më të madhe, pikërisht duke nisur nga fakti që numrat bien. Dhe duhet i bëjmë pyetjen vetes si mund të arrijmë ne që numrat jo vetëm mos bien, por dhe të ngrihen. Dhe unë shoh vetëm një mundësi, që t'ju ofrojmë nxënësve këtu atë që ata shkojnë dhe kërkojnë jashtë. Shoh mundësi tjetër. Kjo thot që jo thjesht cilësin që vjen nga përkushtimi i trupave tona pedagogjike, por mundësin që pa dalë nga vëndi, pa dalë dhe nga vëndë banimi, po kjo është më pak problem, të marri në fund një diplomë e cila ka një vlerë tjetër. Dhe prandaj e solla këtu Universiteti Janinës si shembull, duke qenë se është afër. Nëse një nxënës do të kishte mundësinë që në Gjirokastër të merrte diplomën e barazvlefshme në Universitetin Janinës, çfarë do shkonte ashtu? Ose nëse do kishte mundësi të merrte diplomën e barazvlefshme me një universitet po kaq prestigjios sa Janinës në Itali, pse shkon në shtëpi? Ose kështu me radhë. Dhe këtu ne duhet luftojmë, duhet ta vëmë një herë, ta bëjmë qartë vetes bashkërisht që ky duhet të jetë synimi jonë. Që trupa jonë të hapet, të integrohet brenda një trupe që ka një kornizë më të gjerë në bazë të një bienzimi ose të një integrimi me universitet huaj. Një universitet të huaj, natyrisht duke zgjedhur
universitete prestigjioze. Duke i dhënë mundësi nxënësve që në Gjirokastër të hynë në programe që janë programet e një universiteti që është prestigjios. Edhe kështu, jo vetëm të vinë këtu nxënës nga Gjirokastër, nga Shqipëria, vinë nxënës edhe nga Greqia ose nga Italia ose nga jashtë. Dhe gjithë ky qytet të hyjë në një fazë tjetër komplet, fal kësaj ripërtritje. Unë besoj që është e arritshme, nuk shoh pse jo. Natyrisht nuk është e lehtë, kërkon sinergji në radhë parë mes nesh. Thash ne do të kushtojmë një vëmendje shumë veçantë këtij procesi, sepse tani është shumë e qartë që për të bërë kapërcimin që na duhet, e kemi bazën, kemi ligjin e arsimit lart, kemi një trup që e ndjen nevojën që të shkojë më tutje, sepse përndryshe nuk mund dot të përballet me sfidën që e sjell koha vet. Dhe nuk duhet kënaqet me atë progres që bën natyrshëm, siç ne nuk duhet dhe unë shpresoj që të mos kënaqemi ne, flas ne që jemi në qeveri, se unë vetë nuk kënaqem nga zi që bëj vetë. Kështu që kemi mundësi realisht që të bëjmë një kapërcim të madh në këtë dekadë dhe t'ju japim të rinjve një alternativë tjetër, që është universitete në Shqipëri, universitete të sistemit publik shqiptar, që ofrojnë perspektiva të reja dhe mundësi të reja. Thash që ne do vendosim një fond të konsiderueshëm në dispozicion dhe do ta mbështesim financiarisht këtë proces. Do i mbështesim financiarisht universitetet që do shkojnë në këtë drejtim. Nuk do bëjmë një ndarje gjithë njësoj, po do ulemi bashkarisht, do vendosim disa kritere, do themi këto janë kriteret. Ky është fondi, kush është zoti? Të bëjë për para dhe të marrë dhe mbështetje. Dhe nga tjetër ne do bëjmë gjithë punën tonë në aspektin diplomatik për të garantuar gjithë kontaktet e nevojshme. Do të shkojmë të ashtyjmë edhe vetë që të krijojmë këto sinergji. Universiteti Vlorës, Universiteti Gjirokastër, Universiteti Korçës, Universiteti Elbasan, Universiteti i Shkodrës janë në pika strategjike të Shqipërisë, realisht. Mirë po, janë të destinuar të tkurren në rast se nuk e zgjerojnë ofertën e tyre përtej kornizës që kemi sot ekzistuese, sepse korniza ekzistuese nuk i josh, të flasim troç, nuk i josh mjaftueshmërisht më të mirët që ta mendojnë perspektivën këtu. Gjithë thonë, tiki, shkoj atje, shkoj kurse, që se do të ta ketë këtu, pse duhet shkoj atje, i shkon shumë më lirë dhe merë të njëtin produkt. Për që duhet shkoj atje? Këtu ka prindrit, këtu ka shoqërin, këtu ka ajrin me cilin është mësuar, edhe të qëndroj këtu. Që problem ka se do vi nga Tirana në Gjirokastër, ose do shkoj nga Gjirokastër në Vlorë, ose do vi nga Korça në Shkodër, është brenda të njëjtit habitat, edhe kjo do të sjellë shumë vlerë të shtuar pastaj për vendin, për shoqërinë. Thash, është lehtë ta thuash, është shumë herë më vështirë ta bësh, por unë besoj që universiteti sot e ka arritur këtë pikën që e kanë ndjesinë fort të nevojës për të shkuar më tutje. Dhe kjo që tha rektori është e vërtet, që unë jam bërë përpjekje nga senata akademike, jam bërë përpjekje nga drejtuesit që të shkojnë përtej, të bëjnë gjëra që ti adaptohen, po themi, një kohë që bëhet gjithmonë më ngatruar, por duhet të hymë në një fasje dhe sigurisht në takon ne në ratë parë njërësë, që t'ju vëmë dispozicion disa instrumenta të rinjë, dhe pa t'ju takon juve që i përdor një ato instrumenta. Me fjallë është bukur, po në që fëse s'keni edhe instrumenta në dispozicion, atëre
ai vetë financimi juaj është për të garantuar vazhdimësinë në këto kushte, por nuk është për të bërë kapërcime të mëdha. Ka dikush tjetër diçka që mund të ndajmë? Më thanë që janë disa mësuese që vinë nga eksperienca e konkurrencës dhe meritës. Përshëndetje zoti kryeministër, përshëndetje të gjithë pjesëmarrëve që ndodhen këtu sonde. Jam mësuese e gjuhës franke. Do desha, kam kënaqësinë dhe lumturinë të ndaj historinë e rifillimit të ushtrimit të profesionit tim. Para shumë e shumë vitesh, në vitet e monizmit, nga bangat e shkollës, universitetit, zë punë në një shkollë, këtu në shkollën e gjuhëve të huaja. Në vitet 95, si shumë shqiptar, largohem për të punuar në Greqi. Vite të gjitha, punoja, lodhesha, por ëndra ime që gjithmonë pasioni im që mësimdhënia. Psikologjia ime që shumë e keqe, ëndra ime që gjithmonë të gjipja mësim, ta shifja për sëri veten time si mësuese, prandaj dhe për këta arsye, ja provimet mbroj diploma në Greqi, por dyert ishin të mbyllura aty. Ndërkohë, edhe këtu përpiqesha të filloja të gjeja një vend si mësuese, por edhe këtu si në dhe të huaj, dyert përsëri ishin të mbyllura. Ëndra ime venitej nga viti në vit, gjithmonë aplikoja në portal, asnjë gjë. Deri sa një ditë bukur, gushti, si vjet, pas një miqësi, pas një interes, një email më informon që duhet të paraqitesha si mësues e gjuhës franke, sepse isha në vendin e parë në listën e portalit. E lumturia ime që e papërshkrueshme, u mallëngjeva jashmase, ëndra ime më në fund u realizua. Kaq thjesht, kaq lehtë, pas një miqësi. Vi këtu, drejtoresh Albana, i jam mirë njohëse, pa e njohur as pak, më priti me ngrohtësi dhe më përkrahu në fillimin e ushtrimit të profesionit tim. Falenderoj qeverinë që me politikën e saj më hapi dyert mua dhe shumë e shumë të tjerëve që pa marrë parasysh as interesa, as miqësira, vetëm duke marrë parasysh vlerat dhe meritat e njerëzve, i vendos ata në vendet që meritojnë. Edhe njëherë, ju falenderoj për politikën korrekte që ndiqni për njerëzit që të gjejnë vendin e tyre dhe veten e tyre në profesionin që meritojnë, si pas vlerave dhe meritave që kanë. Ju falenderoj dhe njerë. Do të sharë portalin dhe i sa të dori i vërtet, besoj. Se dhe gjohë që the që ka e përvorë disa herë në portalin, po portali e ka atë të keqe që nuk të nëzirë nëse nuk je, dhe ndërkohë e ka atë të mirë që kush këmgullë, mëson të mamë se qëfar duhet bëjë dhe arrin të fitojë. Po, komplimenta që si do qoftë nuk ke vajtur të zgjedhësh LSI-n për të futur mësuese. Se edhe kjo ka qenë një alternativë para portalit. Megjithse duke qenë e aftë për punën tënde, zorë se do kishe qenë e aftë për punën e tyre. Ajo që unë duhet të them është shumë interesant që kam garë rasti të takoj disa persona që kanë dalë paret në këto konkurse, edhe ka një historira shumë të ngjashme dhe janë njerëz që s'do kishin shansë ndryshe. Nuk do kishin asnjë shansë ndryshe.
dhe fatmirësisht. Dhe ndërkohë thash, nga portali sot janë 11,000 ca që e kanë zënë vendin e tyre. Por ajo që është tjetër e rëndësishme është që sot mësuesët nuk i lëviz dot. Nuk i lëviz dot për arsye politike apo për arsye korruptive, ti thua shik ti tash se do vi një tjetër. Gjithmonë ka rëshqitje nga rruga e drejtë, nuk diskutohet, raste mund të ketë pa diskutim, por në tërsi është kështu. Mësuesit sot kanë dinjitetin e punës tyre që është i pacënueshëm kollaj. Ndërkohë që deri dje ishte kollaj lloku i madh. Tani unë ju siguroj. Natyrisht nuk do kemi mundësi ta provojmë këtë se nuk do ndodhi, por nëse do të ktheheshin ata që ne i kemi mbrapa, se kemi as përballë, në fakt se janë mbrapa, ne kemi qepur standardin. Portali do rrëzoi më një herë. Dhe pa diskutim që gjithë ky sistem që ka krijuar këtë trup të re të integruar me trupën ekzistuese dhe që e ka vendosur trupën ekzistuese në kushte garancie do binte. Dhe pa diskutim do fillonte nga e para historia, hikti se do vi ky, hikti se do vi kjo, sepse nuk ka si ndonë ndryshë. Sepse them fare për arsye, domethënë të fushatës apo të propagandës politike, por realisht nuk ka se si të ndonë ndryshë. Nuk janë njerëz të ndrejshëm, njerëzit që nuk reflektojnë dhe nuk japin shenja që kanë nxjerrë mësime nga çfarë kanë bërë mbrapsht në të kaluar. Çdo njeri mund të bëjë gjëra mbrapsht, mund të bëjë gjëra gabim. Çdo njeri. Gabushmëria është lind bashkë me njeriu dhe vdes vetëm me vdes njeriu. Nuk ka njeri që të shpëtojë nga gabushmëria, por ata kanë një problem fiziologjik në mënyrën se si janë të gatuar në atë lloj organizimi, pse individualisht jashtë atij sistemi mund të ketë plot aty dhe ka me siguri njerëz normal të aftë, por brenda atij sistemi janë fiziologjikisht të pandrejshëm. Nuk ka, është pak po e sigurt. E pa çfarë bën në aeroportin, nuk janë gjërat pa imagjinueshme. Dhe është e rëndësishme që mësuesit ta kuptojnë këtë. Unë e them vazhdimisht që vota është, fleta e votimit nuk është bilet për të hyrë në stadium. Fleta e votimit është autorizim për punë, autorizim për të më bërë një punë. Autorizoj filan fistekun që të më bëjnë të punë. Nuk është bilet për stadium. Dhe autorizim për të të bërë një punë, ti s'mund t'i hapësh për t'i vëzhgëlluar se njëri të pëlqen e tjetri s'pëlqen. Nga 1, 2, 3, 4, 5, 6 aspekte, po do t'a japësh sepse njëri sipas teje ta bën këtë punë dhe tjetri nuk ta bën këtë punë. Është shumë e thjeshtë. Dhe t'i japësh autorizim për punë për ata, duke qenë mësues, sot le të jesh më i thekuri demokrat për bindje, s'mund ta bësh këtë dhe s'duhet ta bësh sepse mund të vi ty direkt. Ty drejt për drejt në lulet ballit, edhe ti mund të jesh viktima. Flas, kuptohet kur them demokrat i thekur, flas për qytetar, nuk flas për fanatik e për barbar, flas për qytetar. Dhe kështu për të gjitha kategoritë. Megjithatë, unë nuk dua t'ju bëj tani që kur t'ikni të thoni na ngriu qafa, na ngrin këmbët, na ngriu shpatulla duke dëgjuar gjëra që mund të ishin dëgjuar
në shtëpi, në grotë, duke parë televizor, ose edhe në frigorifer, se edhe në frigorifer mund t'ju dalë unë papritur kur hapni frigoriferin, ose kur hapni edhe kapakun e lavatriqes, po ju siguroj që ne do merrem shumë seriozisht me këtë fazë tjetër të punës me arsimin, edhe besoj që do bëjmë prapë gjëra të mira. Nuk i premtoj që do bëjmë gabime, se askush nuk është i pagabushëm, po nuk do bëjmë gabimet vjetra dhe do mundohemi të bëjmë gjëra të mira. Shumë faleminderit, shumë respekt. Faleminderit shumë.